jedinim tamnih tuštenim. Kurini ve prime. Minus 4 shumëzim minus 4, plus, minus 3 shumëzim plus 2, minus, minus 1 shumëzim minus 5, minus 0 shumëzim plus 3. E pa, dhe e dyta, 2 plus 34 shumëzim minus 3, minus 64. Zgjedhje. Atëherë e shkruajmë edhe njëherë, kushtimin e parë, minus 4 erë minus 4, plus minus 3 erë plus 2, minus, minus 1 erë minus 5. Minus 0 e plus 3. Balas. Kryjmë në parë shumëzimet. Këtu, minus 4 e minus 4. Janë dy numër me shenjë të njëjtë, me minus. Atëre, minus me minus, duhet, është plus. Ose prodhimi i dy numërave negativ, në jetë një numër pozitiv. Atëre, minus me minus, vetë plus. Pas të kryojmë këto, 7 e 4, 28. Pra, kjo e para në dobi plus 28. Plus tani. Këtu kemi, minus 3, shumëzim plus 2. Pra janë 2 numra me shenjë të kundër. Po shumëzojmë 2 numra me shenjë të kundër, prodhimi del negativ. Ose ndryshe thuhet, minus me plus, jep minus. 3 e 2, 6. Pra përfundimisht kjo del minus 6. Minus, edhe këtu kemi dy numra me shenjë të njëjtë, minus me minus plus, njërë 5, 5. Minus, këtu 0 her plus 3. Gjdo numër i shumëzor me 0, është i barabart me 0. Ashtu si i tek numërat natyrore. Pra edhe të numërat e plot, po kështu 0. Baras, tani kemi plus 28 plus minus 6. Këtë minus 6, me që është numër negativ, marim të kundër tine e ti që është 6 dhe zbresim, pas të nga mi marë, zbresim me të vogën. Atëre 28 minus 6, me 22. Dhe vejmë shenjën e ati që është mi marë, pra plus. Atëre plus kjo, thamë 22. Plus 22. Minus, këtë, pa e lemë si qashtë, minus plus 5. Minus 0 në e të farë, ose mund të lemë, pa së karanë si e 0. Të në bara se dhe njerë këtu, kemi këta plus 22, minus plus 5, pra kemi një zbritje. Zakonisht zbritje në këtë imë në mbledhje. Atërë numërin e pare lemë si qashtë, plus 22, zbritjen e kthejmë në mbledhje, pra me plus, dhe zbritësi, e zbësojmë me të kundërthin. Pra, minus 5. Në li kemi, për të mbledhur, një numër pozitiv plus 22-shin me minus 5. Dhe dhe këtu, marim të kundërthin e këti që është 5, dhe zbresim nga mi madhe më të vogri, 22 i 5, sa i me kjo, 17. Dhe vem shenjën e më të madhe pra plusit. Plus 17. Pra, përfundimisht, ka i ndekë kjo. Dera e kësa shpreje. Shrujmë tani këtë të dytë. Në vaj pasë në dytë. Jeste parë. Dhe marim ushtrim në dytë. Plus 24. Plus 24. Shumëzim minus 3, minus 64. Baras. Edhe këtu, plus me minus dhe minus, 24 e 3. Në bëjmë këtu shumëzim, 24, shumëzim 3. 3, 4, 12, 200 një ndërmen, 3 e 2, 6 dhe 1, 7. Pra kjo dhe
Minus está feito antes, é falando plus do minus para minus, e este é qualquer está ali dentro. Minus, que eu já este é cálter. Já este é cálter e este é cálter. Que tem muitas coroas em costume. Baras, a linha. Tem lembre-se de esta, minus está feito. Minus. Que tem muita fonte na clara, deita as coisas em plus e instecalter. Para instecalter, as coisas em plus e instecalter. Por isso, aqui é a minha zbrídia. Falamos zbrídia no tarfim da mbrédia. Então, pare, não lembro-se que este minus falta de zbrídia na tarfim da mbrédia bem no plus, para andar este minus é bem plus, de zbrídia sim, plus e instecalter, mas eu só meto com um tarfim aqui. Minus e instecalter. Tani kemi për të mbledhur dy numra me shenjë të njëjtë. Vjen shenja e përbashkët minus dhe mbledhen këto 72 dhe 24. Numra të kundër të tyre. 2 dhe 4, 6, 72, 9. Pra, dhe minus 96. Ja, pra, ka që kishin edhe në bilin e këtë ushtrim.